të ngrihesh mbi të gjitha me forcën e dashurisë. Një Hirushja, një histori që na mëson se ëndrat mund të bëhen realitet. 2. Një vajzë e vogël, e cila pavarësisht vështirësive, beson në ëndrat e saj. 3. Më shumë se një histori princeshe, është një mësim për të gjithë ne. 4. Në botën e Hirushjes, magjia është realiteti më i vërtetë. 5. Një histori që flet për besimin dhe forcën e dashurisë për të ndryshuar realitetin. 6. Në këtë video, do të zbulojmë çdo detaj të kësaj historie të mrekullueshme. 7. Përjetoni çdo emocion, çdo aventurë dhe çdo mësim që na ofron Hirushja. 8. Pasi ajo është më shumë se një personazh, ajo është një frymëzim. 9. Një vajzë e thjeshtë që dëshmon se jeta mund të jetë e bukur pavarësisht sfidave. 10. Hirushja, një ëndër e realizuar përmes dashurisë dhe besimit. 11. Një histori që na tregon se çdo gjë është e mundur nëse besojmë. 12. Në këtë botë magjike, dashuria është ajo që mban gjithçka së bashku. 13. Hirushja është një dëshmi se dashuria mund të ndryshojë çdo gjë. 14. Një vajzë e vogël që gjendet në një botë të re, sa mahnitëse aq edhe sfiduese. 15. Në këtë video, do të zbuloni më shumë se sa historinë e një princeshe. 16. Do të zbulojmë çdo detaj që bën këtë histori të jashtëzakonshme. 17. Një histori që flet për forcën e dashurisë dhe besimin. 18. Hirushja, një emër që është bërë simbol i shpresës dhe dashurisë. 19. Një vajzë që nuk ndalet kurrë së ëndërruari, pavarësisht vështirësive. 20. Hirushja, një histori që na mëson se dashuria mund të çojë në mrekulli. 21. Në këtë botë imagjinare, dashuria është ajo që mban gjithçka së bashku. 22. Do të jetë një udhëtim magjik nëpër botën e Hirushjes. 23. Një vajzë e thjeshtë që i sfidon të gjitha me forcën e dashurisë. 24. Hirushja, një histori që na mëson se jeta mund të jetë e bukur pavarësisht sfidave. 25. Një histori që flet për forcën e dashurisë dhe vullnetin për të ndryshuar. 26. Një histori që na mëson se çdo gjë është e mundur nëse besojmë. 27. Një histori që na tregon se dashuria dhe besimi mund të çojnë në mrekulli. 28. Hirushja, një emër që është bërë simbol i shpresës dhe dashurisë. 29. Një vajzë që nuk ndalet kurrë së ëndërruari, pavarësisht vështirësive. 30. Hirushja, një histori që na mëson se dashuria mund të ndryshojë çdo gjë. 31. Një histori që flet për forcën e dashurisë dhe besimin. 32. Hirushja, një emër që është bërë simbol i shpresës dhe dashurisë. 33. Një vajzë që nuk ndalet kurrë së ëndërruari, pavarësisht vështirësive. 34. Hirushja, një histori që na mëson se dashuria mund të çojë në mrekulli. 35. Në këtë botë imagjinare, dashuria është ajo që mban gjithçka së bashku. 36. Do të jetë një udhëtim magjik nëpër botën e Hirushjes. 37. Një vajzë e thjeshtë që i sfidon të gjitha me forcën e dashurisë. 38. Hirushja, një histori që na mëson se jeta mund të jetë e bukur pavarësisht sfidave. 39. Një histori që flet për forcën e dashurisë dhe vullnetin për të ndryshuar. 40. Hirushja, një histori që na mëson se dashuria dhe besimi mund të çojnë në mrekulli.